Një grupë vëllënëtarës të Federatës e Pyjeve, organizatës së në VP, Agencisë Austriake për Zhvillim dhe Shkollës Pyjore, janë përfshirë në pëllëzimin e kodrave të degraduara në zonën e anës malit për anvijës kufitare të Shqipëris me malin e zi. Ana e malit administron 770 hektar me pyje, por pjesa më e malet tyre u dëmtuar nga prerit e palishme dhe zjarët pas vitit 1990. Përfaqësja e pyje që ka nëve pëllëzima shumë e konsiderushme ne po bëjmë një model i cili për cil disa lloje që ne mund të mbyllim. Kena filluar me Silvin, e cila është faktor për luftën kundër zjarreve. Me Ilçin, Pishin Egër, Dafinën, Ullinin, Vulgarin, po domon kena fut disa lloje edhe për pas po se si e thëjnë aty për një vazhdimsi. Shqipëria ka shpalur vitin 2024 si vitin e pyjeve duke së nua rritin e shkallës të ndërgjësimi të bashkive dhe komuniteteve lokale për mirë menajimin dhe mbrojtin e kësaj pasurie komtare. Si pas të lënave zërtare nga Instat, fondi pyjor dhe kulusor i Shqipëris shtrijet në jesi përfaqet të përgjithme për e 1.732.000 hektarë, duke përfajsuar 60.2% të gjithë si përfaqet së vëndit. Margvata që drejton shëqate në pyje kullotave në zonën e anës e malit, thotë so se gjatë 5 viteve të fundit është rritur shkalla në dërgjesimit të banorve për mbrojtjen e pyjeve, por e ishton se emigracioni pëndikon edhe në këtë sektor. Faktikisht e rrëthë 70% e pyjeve janë në favor të komunitetit. 30%, 33% bëhat fjallë që janë jashtë dëmanë pyjët kullosat, që kanë përdojë për kullosat, për bashta atyre tjerë me të thonë dërëjten të edhe pyët që janë në të s'ka me të kurse emigrimi ka ba plaga më ma dhe e shësni sëtë për sëtë dhe mërmoni me paj pak ti e ka nërdo, që ka kene mushën kjo punë këtë vend me pak ti, si të mos tim ta. Vëllimi për gjithë shumë i pyëve në Shqipëri vlerësohet në rrëdh 54 milion metër 3 nga të silat 94% në këti vëllimi për nga pyët publike dhe vetëm 6% nga pyët private por menajimi i pyjeve publike nga bashkit në pjesën më të malet të tyre është thuaj se i pa mundur për shkak të mungesës fondeve dhe kapaciteteve të pakta materiale dhe njerëzore që ato kanë. Si pas Ministrisë të Turizmi dhe Mjedisit, pjesa më më mallë e bashkive, 33 nga 61 një bashkite vëndit nuk kanë ende një plan bashkëtrimi dhe investimi në pyet që ato menagjojnë. Në faktik ishtë, për e kalimin në pronsi të njësive administrative ose të bashkive, ishte shumë momenti duhur, ndoshtë të që duhet kaloshin, sepse pyullit duhet që kërë mafër me njerëzit, por strukturat në përbashkit nuk kanë qënë të durat, kote fundit disa bashki ka fillu të marrin strukturat, kanë fillu të marrin staf, por prapë se prapë stafi nuk është 100% ka plot nevoja për staf teknik, që shkolla pyore në fakt do të ketë më shumë në zëndës që të nëzire teknik më shumë për pyët që të punsohën në për bashki. Bashkit nuk e plotësojnë numërin me staf ekspertë. Në vitin 2016, Shqipëria shpalli moratoriumin 10 vjeqar të pyjeve duke synuar të reduktojnë dëzhjyrit në fondin pyjor të degraduar si e mishfryzimi dhe dëmtimeve të tjera. Pas të të vitesh, moratoriumi ka rritur të frenoj zvoglimin e fondit pëjor, me që dhe të nuk janë përmjësuar kapacitetet për shuarin e zjarëve të uajse të përvishme, ndalimin e plot të përerjeve të palishme, si dhe fondet për investimet e nevojshme në zonat e degraduara nga erozioni përerjete e ashlishme dhe zjarët. Për zërin e Amerikës nga shkodra Pullum